Bëni kujdes kur shihni këtë shenjë në lëkurën tuaj, diçka nuk shkon mirë me trupin tuaj. Mospirja mjaftueshme ujit mund të çojë në komplikime serioze. Në këtë pikë është shumë e rëndësishme që të dini se lëngjet, çaji, pijet energjike dhe kafja nuk llogariten si kërkesa fluide të trupit. Gjithashtu duhet të dini se pijet energjike dhe kafja janë të pasura me kafeinë dhe kafeina mund ta dehidratojë trupin. Ne po ju tregojmë disa shenja që trupi juaj ju dërgon kur nuk jeni duke konsumuar ujë mjaftueshëm. Shpeshtësia e urinimit. Një person i shëndetshëm urinon 6 deri në 7 herë në ditë. Ky numër është i ndryshueshëm në çdo person sepse jo të gjithë pinë të njëjtën sasi ujë. Por ata që urinojnë më pak se 2 apo 3 herë në ditë ose që nuk kanë urinuar për disa orë, duhet filloni të konsumoni më shumë ujë. Lëkurë të thatë. Në mënyrë që të jetë me shkëlqim dhe but, lëkura juaj ka nevojë për ujë. Dhe për të qëndruar të shëndetshëm, lëkura juaj duhet të hidratohet gjatë gjithkohës. Nëse keni lëkurë të thatë, kjo do të thotë se jeni dehidratuar dhe lëkura juaj nuk ka ujë. Një tjetër shenjë që trupi tuaj i mungon ujë është kur lëkura juaj është e thatë dhe pas aplikimit të kremrave ose balsamit. Nëse doni që trupi juaj të qëndrojë i hidratuar, duhet të pini disa gota me ujë çdo orë. Dhimbje koke. Ndoshta nuk e dinit, por shumë dhimbje koke ndodhin për shkak të dehidrimit. Dhimbja e kokës për shkak të dehidrimit është paksa e ndryshme nga dhimbjet e kokës normale. Zakonisht, dhimbjet e kokës ndodhin kur keni djersitur shumë ose kur nuk keni pirë lëngje mjaftueshëm. Gojë thatë. Reduktimi pështymës bën që të keni gojë të thatë. Nëse vazhdimisht keni gojë të thatë, gryka dhe goja juaj mund të dëmtohen. Goja e thatë shpesh shkaktohet nga mungesa ujit në trupin tuaj. Futja e lartë e ilaçeve gjithashtu mund të shkaktojë më pak prodhim të pështymës në gojën tuaj. Prandaj, nëse vazhdimisht keni një gojë të thatë, gjithmonë duhet të mbani një shishe me ujë pranë. Ngjyra e urinës. Ndryshimi në ngjyrën e urinës mund të jetë një shenjë e madhe dehidratimit. Ngjyra e urinës tuaj do të jetë e qartë nëse jeni mirë hidratuar. Nëse urina juaj është në ngjyrë kafe, kjo do të thotë se jeni të dehidratuar. Ju duhet të pini ujë ngadalë në mënyrë që trupi juaj të plotësojë gradualisht ujin në organet e kërkuara. Uri. A jeni ndier ndonjëherë të uritur edhe pse keni ngrën? Herën tjetër që ndjeheni të uritur pasi keni ngrën, provoni të pini ujë në vend që të hani sërisht. Uji do të plotësojë urinën tuaj. Marrje mendsh. Kur ndiheni të trullosur, ajo çka duhet të bëni është të pini një gotë me ujë. Ju gjithashtu duhet të dini se kjo gjendje është shumë e zakonshme në mesin e atletëve që qëndrojnë në diell për shumë kohë. Simptomat e dehidratimit kronik. Këto simptoma janë: infeksionet e traktit urinar, plakje të parakoshme, konfuzion ankth, kolesterol i lartë, caps lock.